got rosé. Të pim një got rosé. Një got rosé. Një got rosé. Dy got rosé. Një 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 got rosé me Roza Merati. Përshëndetje miq, mirë se erdhët dhe sot në pasdite në time një gotë rozë. Do të flasim për lidhjen e dashurisë më të përfolur ditëve të fundmit. Ato të spektaklit të dashurisë i cili s'ka pak që përfundoj, duke bërë kurios shqiptarët për disa nga lidhjet e krijuara brënda. U aludua shumë nga banorët brënda, por edhe nga teleshikuesit jashtë, për faktin se shumë prej lidhjeve u krijuan aty vetëm për loj. Por unë mendoj se askush nuk duhet të gjykoj askënd, deri në momentin që ata dalin jashtë dhe kuptojnë vërtetësinë e ndjenjave të tyre. Sot në studio jam pikërisht me një prej çifteve që ndryshe nga çiftet e tjera, historinë e tyre të dashurisë e ka nisur përpara se të hynin në këtë spektakël, për ta ndërprerë më pas e për të rigjetur sërisht në ekran me njëri tjetrin. Jam në studio në një gotë rozë me Jessica dhe Denisin. Faleminderit, mirë se erdhët. Mirë se gjetët. Mirë se jeta. Edhe unë kam një kënaqësi shumë të madhe të ju kem sot në studio. Ju kam ndjekur, i di lotët e Jessicës. Na vjen shumë keq. I di sakrificën që ti ke bërë për ta rifituar Jessicën dhe më vjen mirë që sot ju kam të dyve dhe dashuria ka triumfuar. Sa emocionohesh më Jessica, direkt për të qartë, po mbritet. Jo, nuk. Po çaj, jam e gëzuar, jam e kënaqur, nuk çaj. E shikon, duhet të shikoj Denisi më shumë ty në sy se që shikon ti Denisin. Unë e shoh shumë, po... Po nuk duket. Jo, duket, në fakt, kjo është më ekspresive se unë, kurse unë ja shprej me vepra ato, ndjenjët e mia. Me vepra? Po, dhe kjo është nga ato gocat që nuk i shpëtojnë këto gjera dhe di shumë mirë se sa forte duan, ndryshe se ishte në mua këtu sot. Është e vërtet, ndryshe nuk do të ishte me ty sot, nëse nuk do të ekzistonte dashuria. Ju keni folur në studio për mënyrën tuaj të njohjes. Po. Një rrjetë social si Instagrami, kështu ka qënë. Një maçok, ka qënë shkaktari. Një maçok? Një maçok, po. Ka qënë shkaktar. E përdora si arsye unë për të... Filluar bisi. Për të shkuar të zonjë maçokut. Të zonjë maçokut. Tani është edhe zonja ime. Zonja jote, sa mirë kur të digjoj që thua zonja ime. A lindë për të dashurian rrëdhe sociale, Denis? Sigurisht, sigurisht. Nuk kam dëshim as pak të kjo pjesë, sepse unë jam vetë pjesë e saj, jam ku jam shemullu me Jessicën. Ne, që kur filluam ato mesajet tona të para, ndihem një lidit fort. Pa pasi se ndodheshim unë, ato momente isha në Santorini, kurse Jessica ndodhej në Londër. Shumë largë një rritë. Shumë largë, por filluam të bisedonim me pak, gadal gadal, se unë jam e tip, i til, jam tip. I marrë gjera shtrua në një farë mënyre, nuk duaj që ti jem në trysni, ose ti jem në grup të një gotë, le themi, ta shqetsoj, ta shqetsoj. Bisedojmë në mënyrë të këndshme, pasaj e vazhdojmë të pjesë, dhe i sa në epin mundësia që takojmë nga afër. Qëpar të godit i ty të Jessica dhe Jessica-n të këty, që ju realizuat këtë takimin që ju flisni shpesh në Instagram, për këtë takimin e shumë pritur, qëpar të godit i Jessica ty më shumë të Denisi, se duke mos se një orë personalisht, po, edhe nuk jam fare tipe personit që do me thënë kuriozohet, sidomos në përjetë sociale, nuk bëm pjesë të kun, por qëpar ndodhi është që pikrish për këta arsye, sepse nuk jam ai person që merret shumë me rrjetet sociale, unë i bëra unfollow këti. Edhe që ajo arsye që ky këm gulli në thonjë sa pak, sepse më tha, mos të kam bërë ndo një diçka që më pas ke bërë unfollow, i thash, mba se ndoshta ka pas në një problem Instagrami, dhe më tha, nuk është se dësha me i dhenë edhe atë shumë shpjegime. Pastaj shkaktar prap që e një shisha, një vënd ku, që e kishim të dy qef, që shkoni me finim shisha, edhe a i më pa mua tha, si ku zonë ti të jeshtë të këvëndi imi preferuar i shishës.
Edhe unë i thash, pastaj, pas disa ditësh, a i kishte vajtur, edhe unë i thash, po si guxoke ti, me qënë të vendimi preferuar i shishës. Dhe ju ku takuat, aty të shisha? Te shisha. Takimi parë, sepse a i, Denisi më tha, po mirë, tha, një herë ti, herë në dy tunë, herë në tretë bashkë. Bashkë, a, Denis, dhe pastaj, herë e tretë? Edhe pse nuk më duket, jam romantik. Në, për njeriun që ja vlen. Je romantik. Ndodhi herën e tretë u takuat bashkë të dy të shishat. Po. Si ishte takimi sy më sy, Denis, kur e pe për herë të parë, Jessica? Unë e pash unë një ngesa për një 2-3 sekonda, thash, wow. E ndjeva takimin, duke parë vetëm në sy, e ndjeva takimin që do kisha me ishte dashuri me shikim të parë? Pa dëshim, pa dëshim. Sa po e pash aty, thash, ok, ky është personi im, jemi ullur të shisha dhe e ke parasysh kur ti me një person njifesh për të parë, ke biseda dhe shumë herë kanë një tendencë le të themi më tepër se shoqërore. Kurse biseda me Jessica ka qenë shoqërore, por më lart tek ajo që të afroheshin pak si çift, se normale unë këtë e doja më shumë se sa thjesht një njofje. Por kishim goxha tema për të shpjeguar dhe për të folur, domethënë kaluan aty ishte diku të 2 orë për të qëndruar, ne shpenzuam diku 3-4 orë. Dhe nuk e kuptuan fare. Po, se gjë interesante është të jepet mundësia të rezervosh tavolinën për maksimum 2 ore. Mbas 2 ore ti duhet ta ripaguash tavolinën. Jo, duhet ta lirosh. Ah, mendova se duhet ta ripaguash. Që kanë shumë kërkesë për rezervime. Dhe çfarë ndodhi? Edhe atë natë ishte faktikisht vajti shumë vonë, arritëm tek ishte ora diku 12 i natës, që nuk kishte edhe as shumë fluks, edhe ne kemi ndenjur deri në 2 të natës. Duke bërë muhabet, na iku ora dhe nuk e kuptuan fare. Duke si kur Zoti lart ja u kishte regulluar gjërat me dorë. Me siguri edhe ata punojësit, duke parë se sa shumë po na haj muhabetin, nëse mund të them ta shpjegoj në këtë mënyrë, na kanë lënë aty me qetësinë tonë dhe jemi kënaqur, kishim shumë më tepër për të thënë, por po mbyllej shisha, kështu që na duhet ta mbyllnim matnat aty. Edhe të lidhem pikrisht te ky fragmenti që ti the, është një mesazh që Denisi më thot kur patëm një zëng të vogël që u larguam pak midis njëri tjetrit, edhe më thot, më duke se na ka martuar Zoti, sepse nuk rri dot larg teje pa të folur. Edhe pas këtij mesazhi, domethënë gjërat u thyen në mënyrë përfundimtare. Ju u lidhët që ditën që ishit tek shisha, ajo ishte dita juaj e gjohjes dhe dita juaj e parë lidhjes? Po. Aty fillove gjithçka. Aty filloi gjithçka. Edhe aty mbaroi gjithçka. Edhe aty mbaroi gjithçka. Pse aty mbaroi gjithçka? Aty ishte edhe takimi joni i fundit. A ju jeni takuar? Aty tek inserti i mamit, që thotë mbaj mend unë ditën kur erdha të mora atë që ti po çaje. Ti ke qenë tek shisha. Ishte ai vend. Po pse aty? Aty u takuat për herë të fundit? Po. Ishte më pranë shtëpisë Jessit edhe un jam tip jap shumë prioritet. Po Denis, Jenis Femërore dhe Jessicës. Ditën që vendosët që do ndahane. Po. Jessicën e morën vesh ku shkoj. Erdi mami e mori, ku shko veti? Në shtëpi. Çfarë bëra? Të takove, ku t'ja tregove, bisedën. A unë gushëllove me dikë, a fole me dikë. A ditë unë isha, e kam përjetuar dhe unë keqe, dhe pse jam tip shumë i fort, dhe nuk do të visja me asken, dhe ishte, unë djeva sikur, si thot, a shpreja, sikur i rash murit me kokë. Se nuk, po thë, qa bea ishe shumë i tërbulluar, por sigurisht edhe unë që arritëm në atë piku në undam në këtë mënyrë, ka qenë me mirë kuptim, nuk ka qenë një ndarje në mënyrë të prej, ka qenë në mënyrë radikale, në graduale nëse mund të graduale, po. Ka qenë graduale dhe sigurisht nuk e përjetova fare mirë, kam qenë edhe unë shumë keq ato momentet, por ishte diçka që duhej bërë. Sa ishte kjo largësia juaj, Jessica, sa ndej të lartë njëri tjetrit? Në muaj? Po. 6 muaj. 6 muaj, në këto 6 muaj nuk i ke shkruar, as nuk të ka shkruar, o? Më ka shkruar, nuk ju jam përgjigjur. Të ka shkruar, po kush ishte personi që mori vendimin për të larguar Denisi, o? Denisi largohet, Denisi shkruan, Denisi put, Denisi... Jo, Denisi bën të gjitha veç pjesës largimi, se nuk ka qenë një vendim i njanshëm. Ka qenë një vendim i të dyja palve, normale unë kisha të trysnin më të lartë edhe për ta shprehur, sepse Jessica ka biznesin e saj si estetiste dhe kisha shumë kohë, unë nuk kisha kohë nga anaime dhe kisha unë trysnin që duhej marra i vendim. E bëm pikrisht më obet sonte në mëngjes me mamin. Do me thënë, shkaku... Ha, më doli mami dhe nisi... Shkaku i që më shtyu që të kisha këtë bised në mënyrë më të thellë përsa i përkiste marrëdhënies tonë, që mami. Sepse dërhyri një trusni shumë të madhe, kur mami më tha,
Çfarë do të bësh? Ti je me një djalë që ke njohur në rrjetet sociale. Edhe deri këtu jemi dakord sepse për si ti po ma shpreh, është një djalë shumë i mirë, edhe unë nuk mund të them asnjë gjë. Por Denisi punonte shumë, domethënë e linte turnin në rënjë të mëngjesit. Edhe unë dilja nga shtëpia, merja trenin ose taksin, që të takoheshim, e të kishim mundësi të kalonim kohë sa më shumë për sa e kishte kohën e lirë para se të merrte turnin tjetër. Edhe i thash për këtë arsye, domethënë për këtë shkak, i thash Denis, duhet të flasim, duhet të bisedojmë, sepse në këtë mënyrë gjërat nuk po hecin para. Nuk po hecin as mbrapa. Ne jemi kemi ngelur në një pikë edhe është sikur kemi ngecur, sepse nuk ka nevojë njerëzit të hapen dyert të reja. Unë kisha atë mundësinë që për shembull atë shtyja një takim sepse në minutë fundit i ndronin turnin ose kështu. Ky ishte më i lidhur për sa i përkiste punës. Pastaj që ky regjistrim i masterit. Nuk sakrifikove ti Jessica për hir të dashurisë? Isha gati të sakrifikoja gjithçka. Po pse nuk e bëra? Të dal tek pika që përtej asaj që më tha mami, unë i thash ta bisedojmë edhe të kërkojmë një zgjidhje. Pikë të përbashkët, një zgjidhje. Por që edhe fakti i masterit që ishte një master i vështirë, ishte online, edhe do me thënë, 80% e masterit e përke ti, nuk është se ke një mësus që të ndimon të karo. 100% të masterit. 100% të masterit. Ok, sepse nuk, asë këtë nuk është që di shumë. Edhe i dham pak kohë njëri tjetrit, edhe vendosëm që ta bisedonim përfundimisht, edhe të merrnim një, të vendosnim një rrugtim që të merrnim, ose të ndaheshim, ose ta vazhdonim. Kjo që në thonjza, ultimatumi im, o do ndahe rrugët tona, o do t'i vazhdojmë bashkë, po të bindur se si t'i vazhdojmë. Se çfarë duam nga kjo ditje? Po, edhe duke i qenë përshemu si që unë e kam dashë fort Jessica, nuk do e ta merjem qafë nëse mund t'a quaj në të mënyrë, thashë, okej, i bje tani që e kam atë lëthim ultimatumi nga ty, o të vazhdojmë shumë seriosisht edhe e qojmë një tjetër pikë të lidhje, ose e ndërpresim këtu. Kanë qenë këto fjalët e... Të shisha, place, po. Dhe aty, normale, ne jam edhe unë njëri, nëse mund të më kuptoj dikush, që trysnia është te për lartë, të punosht ti me atë orarë që unë punoja, dhe 5-10, 6-10, edhe 7 orë në një javë. Se ka bëjë kjo sakrificën e saj që ka shtyrë orare, që ka arte unë në mes natë, nëse mund të aqua e këshu, po ka qenë e sakrificën e imja që ndërko duhet të shplodhe, sha, unë, Ria me Jessica. Të nese me nikësha i lodur dhe s'kishe fuqi dhe studioja. Jo, e kisha fuqinu sepse fuqin ma jep të Jessica me planin e saj, po ka qenë një trysni e jashtë zakonçme, një trysni që nuk ja uroj askujt ta ketë dhe nuk ja uroj askujt që të ndajt me njëri unë e zemrës për shkaqje të tila sepse është edhe shumë gjuna. Unë kimin që kam pasur me, që kam pasur dhe kam me Jessica nuk kam përjetuar kur një të ndime. Kur? Që nga momenti i parë, unë aty e ke pasur shkurti, ke dhe lethemi disa alternativa dhe disa kontakte, unë aty kam shqip që të gjitha. Thash, jo, kjo është personim, unë nga sot e ndjej vetën të lidhë me këta, një shok më thënë... Ka shiri? Po, më ka dhe një shok, orë, qa bëjnë ti, thënë mua, Denisi dhe pronë kështu, i kam thënë Kristian një që në të, Kristian, ti nuk e njofe Jessica, dhe ke pa vetëm si foto kështu, po unë e ndjej në gjinë e saj dhe ndjej që është person shumë i veçantë. Dhe me sa duket, ju jeni destinuar që ashtu si e nisët midis njerëzve në një klab ose në një kafeteri, ashtu dhe tapitisnit, unë i takuat në Love Island. Denis, emocionin e parë, kur e pe Jessica dhe mashtroja që nuk e njëja. Jo, nuk ka qenë mashtrim, nuk ka qenë, si fillim, kur kjo... Qiko, si e vetëm ti të kjo, se dhe Jessi thamë bandë të lojën, edhe kjo nuk ishte më pak. Nuk ishte lojë, fare, nuk ishte lojë. Aty mi të kë pjesëmarja jo nuk ka pasu lojë fare. E parë punës, ku Luana më pyti mua të Prime-i, që tha, a ke në një mabet të hapur me në një ex, unë ngeca se nuk ma piste kur mendja që do kisha një pytje të tilë, në mështroj një pytje të tilë. Dhe i thash, jo, arsua ka qenë se unë nuk e dija në qfar fazet të jetës ndodhe Jessi, dhe nuk doja që të ndikohej me pjesëmarrjen time atje. Tani, është pyetje për Jessi. Jessi, më fal Denis. S'ka problem. Ti e kisha ndjekur Denisin? Po, po, e kisha parë që ishte në Love Island. Kishe dijen që Denisi do të hynte në... Jo, fare. Siç ndodhi,
Un vetë e kuptova. Ja ta shpjegoj un. Data 17 gusht, Jessica bën audicionet për në Love Island, audicionet live. A, e kishe bërë par ditur që jo, nisi... nuk e kisha i den fare, unë. Atër më thuaj një gjithë tjetër për para se të më sjarosh. Pse ti vendoset shkoja në Love Island? Atër e që shkak një shoqe, që më dërgoj linkun. E kam akoma mesajin, dhe me thënë më dërgoj linkun, në tha, po merë pjesë moj vajzë, po bodhë qave, po shko moj, provo, apliko, kod. Filovi si një shaka. Sepse thash, po do shkoj unë në Love Island, të duke mund vajzë që është për Love Island, jam... Përsa i përket aspekteve të relatave me një djalë, jam pak e mbyllur. E të rrequr, ja, po, i e të rrequr, dukesh. Jam. Edhe thash, po, në Love Island nuk më duke një diçka që unë mund të përballoj. Po mirë, si keni zgjedhur këtë gjë që ju të dy keni vendosur të shkoni në Love Island për të gjetur dashurinë. Domethënë, Jessica ka shkuar për të gjetur një dashuri tjetër, ti një dashuri tjetër. Tani si do ta zgjidhni këtë punë? Unë turp si u vjen? Jo, për mua, no. Unë ta them drejt sinqerisht nga zemra, nuk qe Love Island për të gjetur dashurinë. Po pse do të shkoje? Qe një diçka për Jessin, qe një eksperiencë për mua, sepse unë atë moment ndjehesha e lënduar. Nuk, asë që nuk e ndi ata. Por thash, do të aprovoj, kush e di qëfar mund. Nuk i dihet asnjëherë jetës, pse jo. Edhe të them të drejten, asë nuk do të kisha menduar fare se do vazhdo të kjo rukëtim. Që do më kontaktoni që Jessica je zjedhur për në Love Island. Qartë. Po, Denis. Më falë, pare se të vazhdoni. Unë jam i bindur dhe i sigur në fakt që ne dhe përqind e njerëzve, qunave ose gocave, pas janë darë nga një person i zemrës, ose një person nga një lidhje, për të haruar të lidhje, ndoshta kanë shtyrë veten diku tjetër. Po pra, edhe qartë. Tani nuk ishte kjo pjesë e globale, nuk ishte thjesht një shtyrje e vetes diku tjetër, tani. Por ka qenë edhe një përvojë ose një mundësi që t'jepet një herë në jetë. Tani këtu qëndra. Ti shkove për të gjetur dashurin, apo doje pak famë? Unë dashurin e dija që e kisha të kjo. Nuk është eksagjerim fare. Ndjehet me mëshirën e këtij personi. E kishe problem ti ta gjeje dashurinë jashtë? Jo, nuk e kishe. Po, djali i ri, një gocë re gjen dashurinë jashtë, mund të gjej dashurinë e jetës së saj ose ti dashurinë e jetës tënde. A ty vendose për të shkuar për të bërë një apo doje vërtet të gjeje dashurinë? Unë Jessica nuk e kisha harruar kur. Do me thënë që ti hyre për të bërë një. Pasi ai ka qenë shkak më i madh edhe nëse keni parë atë javën e parë, unë nuk kam ngjitur me asnjë gocë atë brenda. Nuk ngjisja, Rosi, nuk mund të ngjisja me sa me nerva është Jessica këtu. Atëherë, do të thotë të ishte vetëm ky i vetmi moment. Po, plot, ke patur shumë, Jessi. Për mua Jessica edhe kur është me nerva kështu, un prap e dua shumë e them, wow, vetë këtu je yll. Tani, nuk është fare problema pjesë. Tani, do të vazhdoj bisedën. Jessi, kur hyre ti, ose ditën e parë që e pe Denisin në ekran, çfarë mendove? Do shkoj në një vend që ka mishin tim? Ta shpjegoj se si qeras, që une e prisja që ta shia këtë në ekran, sepse çfarë ndodhi që u publikua nga Love Island një teaser video. A, ku e pe, Denisin? Ku ishin vetëm pjesët e trupit. Njëra nga këto pjesët e trupit ishte kjo. Kjo tatuazh. Mos, thash. Gjëja dy që bëra vajta të Instagramit, të fleta Instagramit e Love Island, edhe shof unë, Denis Fanse, follow. Opa, thash, e kisha mamin aty, thash, bëj, thash, nuk ka mundësi Denisin Love Island, do ma, qa po thuam, thash, mu ti e fiksuar tani, të betojnë, thash, nuk ka mundësi që Denisi bën follow edhe i ve like, nuk ka mundësi, kur doli pastaj teaser video me tatuazhin, edhe kontaktova produksionin se thash do duket një diçka shumë e keqe, se unë marr pjesë në Love Island, ky në Love Island, do thon çfarë të than produksionin? Unë i kontaktova dhe ju thash, do doja t'ju njoftoja sepse ndërmjet teaser videot kam njohur një djalë që ka disa tatuazhe me të cilin unë kam pasur një lidhje. Okej, Jessica, të falenderoj për njoftimin. Kjo që përgjigja që unë akoma nuk e kisha të sigurt a do hynte Denisi apo jo. Unë do hyja tek 10-ja e parë, po për arsye shëndeti, pastaj nuk më dha mundësia dhe hyra si bombshell.
Më para meje hyri Denisi. Po. Edhe kur e pash në ekran, thash prit prit edhe pak. Sa të hyun ta tregoj unë çefe. Ta nxjetën ta mua, edhe ta nxjetën më thonë. Tani unë dua të di diçka tjetër. Ju nuk kishit 24 orë në 24 siç janë emisionet e tjera në një reality. Çfarë është një gjë që ne nuk e pam nga lidhja juaj në kamera? Ta them unë. Thoj. Shumë për kujdesje, shumë për kushtim ndaj Jessica's, shumë dashuri. Shumë përqafime dhe shumë puthje. Shumë, edhe gjëja që më vrau më shumë, kur pash insertin e mamit, ishte që nuk po kuptoja, thash, si ka mundësi që mbi lotët, ajo nuk ka parë tërë ato gjërat e bukra që ndodhin brënda në vilë. Nuk ka pa momentin kur kjo vjen e më përqafon, kur kjo më kërkon me sy, kur vjen në mëngjesë, më sjell kapucinon me lulen. Janë ato gjeste të vogla. Momentin kur më priste për drek me pjatën gati, me pirunin gati, ato kujdesjet në jetën e përditshme. Mami nuk i ka parë, po ndërkohë mami mund të jetoj, sepse ju keni vendosur besoj që të jetoni bashkë të dy, apo si do ta zgjidhni këtë meselë ju të dy? Tani kemi rrugën të hapur ne dhe e morët vizën tani. Tani po, kemi marrë dhe miratimin e mamit edhe ata të mit po që duan Jessica-n shumë. Në fakt, si gjithë të tjerë, duan shumë Jessica-n, po unë nuk e kam fare problem këtë pjesë, jam shumë krenar për Jessica-n. Jo, sigurisht Jessica-n duam se është edhe me ty. Pa tjetër, jeni një dy gjysma që plotësoni një të plotë. Po, Denis. Ma shtoj një pytje se qëfarë, se pse unë u solla ashtu kur kjo hyri. A ty hymi i kontratë që ti nuk do t'ja apësh informacion nga jashtë, edhe unë nuk isha informuar që atë ditë të pak të mund t'isha i lirëshëm. Nuk e faj, okay, nuk e faj, e kuptat. Po, me siguri, sa po kjo hyri që unë vajt atje dhe hapa ashtu, nuk e dija ka kamera nga pa me, e bërë kemi parë që nuk e prisja. Nuk e prisja dhe zemra më rahu në qenë ato momente. A zemrë nuk ta pam. Më rahu, po, nuk e pa zemrë, po patë veprat kur u pyta nga Luana, kur tha atë të pëlqen, që i thash po, shumë. Po, shumë e mirë. Të tha sa, nga një 80, thash 100, sepse është realisht përqimi për të është 100. Kur unë hyra, nuk e dija se çfarë po ndodhte në atë moment, sepse unë isha në një dhomë mbyllur. Vetëm më thanë, vazhdo Jessica, tani mund të futesh. Edhe nuk e kisha ide se do ishte Denisi duke më pritur aty përpara. Unë mendoja se do hyja, do shkoja direkt tek fajpiti, ti takoja gjithë ishullorët. Edhe isha shumë, po thuaj se shumë e qetë, të them të drejten. Kur e pash përpara, u shtanga, sepse nuk e prisja fare. Edhe kur më tha Denis, thash, edhe këtë më bërë, okej, Jessica, qa të themu? Në fakt, atë është një detaj që nuk vërre, sepse ka shumë zhurëm, kur rehatët Jessica në të vendin saj, kam thënë, kam shprehur që tani unë duhet ulem atje. Tani ti zdi e ku të shkoja, si t'ja bëjt të ulem, mos të ulem, tani ti ishe në hatë të madhë. Isha në hatë, sepse isha në kapëll me diket jetër, dhe isha në kapëll me shpirt e me zemër të kjo, edhe thash, po e dija aty, së në thash, tani unë duhet të ulem atje në katë saj. Tani unë duhet të bëj një pyetje Jessica-s. Jessica, personalisht të kam shumë qef dhe të e them publikisht. Shumë falem dhe. Më duke është një njeri shumë pozitiv, një njeri i drejt për drejt, një njeri që i shprejnë djatë dhe veta, edhe e kam kuptuar dashurin që ke për Denisin, që ditën e parë, kur ke vën këmbën atë është pi. Kjo është perceptimi im, uroj që t'jem, si t'them, publiku mos ma marri këtë për dopsi, po ndërko mua ti më pëlqen. Dhe tani duhet të bëj një pyetje, pse ty, konkurentët e tjerë, pas si përfundove lojën, ose juve si qift, nuk ju flasin. Qëfar kanë ata me ju? Atëre... Se ju nuk i morët as para atyre, nuk i prishët as lumturin të tjerë, dhe stishtoti madhi Roland Rebicka, qëfar kanë ata me ju që si ju flasin? Besoj se gjërat filluan duke u thyër kur ran disa maska. Kur zbuluan disa maska, më të themi. Edhe rasti që kur basit të gjithë kishin shprehur edhe kishin vërtetuar sa dashuri unë kisha për këtë person, gjatë primit që një votim kur duhet të zgjidhej kush ishte personi më pak i dashuruar, edhe gjithë çunave përveç dy më votuan mua. Edhe këta çuna që kishin bërë këtë votimin ishin pikrisht ata që para dy ditësh më kishin thënë ti Jessica dukesh që je shumë e dashuruar, që ti e do vërtet këtë djalë. Jo, me fjalë kanë thënë ti je çmendur për Denisin. Tani ato nuk ju flasin. Edhe tu ishe dhe arsyeja pse unë nominova Jessica-n si më pak të dashuruarën. Loja mbaroi, Denis, loja mbaroi. Sot jemi këtu. Po. Nuk keni kontakt me çiftet e tjera, pse? Unë nuk të flasin ato. Nuk të flasin ty si Jessica apo
Molla e sherrit është Denisi. A jo, nuk besoj se molla e sherrit është Denisi, po besoj se në çfarë mund ta themi molla e sherrit është interesi. Kur ti ke interes tek një person, në momentin kur interesi jot drejt këtij personi qëllon, qëllon marrëdhënia që ti mund të kesh me këtë person, shoqërore, interes, çfarë do lloj gjëje të jetë. Po të marr një shembull shumë thjesht, Arlindin edhe Wedan i kishim shoqëri të sinqert. Edhe sonte në mëngjes jemi dëgjuar në telefon bashk. Sepse ta ndjen, ti ke qef ta dëgjosh atë person. Kur ti e shef që një diçka është e forcuar ose ka përbas një interes, mua personalisht çfarë do lloj marrëdhënie të jetë, nëse ka interes, nuk ka vlerë. Ne aty si çift nuk kishim asnjë xhelozi te pikpamja kush ka ndjenja më shumë, kush është më fort, kush është më i aftë, kush është to. Ne nuk kemi fare lojra. Më fal, nuk kishim të përqendruar tek kjo. Ishim aq sinqerisht, ishim aq nga historia juaj. Shumë përqendruar tek vetvetja. Kishim momente ku vërtet kishim disa bisedime shumë të thella për njëri tjetrin, saqë as nuk e kuptonin se çfarë po ndodhte rreth rrotull nesh. Unë mendoj se ato çifte që na kanë nat, na kanë pas brenda edhe na kanë vazhduar ta kenë edhe jashtë, sepse çfarë ne kemi pasur ka qenë reale. Sepse që kur edhe Jessica filluan me themi disa goca të rinë të ullin më ndryshe, të vishen më ndryshe, filluan edhe të përqafojnë si njerëz, të tentonin të sikur ishin të dashuruar dhe të kishin ndjenja. Dhe në një anë ata na bënin, thoshin, "O, jeni shumë dashuruar, keni ndjenja, dikush thoshte, "Ua, ta shife me sy, do bashkohen ndaj këtej." Dhe nga ana tjetër në një farë mënyrë haronin historinë e tyre dhe merreshin me historinë tuaj. Ne merreshim me ne sepse ata na shikonin si konkurrent, kurse ne nuk i shikonim si konkurrent. Ne i shikonim si bashkëshullor dhe prandaj çifti Alind Weda nuk na ka parë kur me zili dhe as i kemi parë në këtë sy sepse ata ishin përqendruar te njëri tjetri dhe kishin dashuri, ndjenjë dhe respekt për njëri tjetrin. Pyetja e fundit. Nëse ju vjen një ftesë për në Big Brother, kishit hyr? Bashk si një trup i vetëm. Bashko! Si një trupi vetëm. Vetëm e kishe lën? E kishe lën vetëm. E kishe lën Jessica vetëm? Unë Jessica si i besoj verbalisht edhe Big Brother është një reality show shumë i mi fillt nëse mund t'a i quaj këshu. Dhe nuk ka asgjë të çuditshme për t'u çuditur. Tek ajo pjesë, do e lejoja të shijonte dhe t'ia kalonte bukur dhe do ndisha dhe unë krenar edhe pas ekranit. Do të shtoj një diçka, nuk do kisha, sikur të hynte vetëm. Do e shija 24. Nuk do ishte më problem. Unë ju falenderoj shumë. Ashtu nuk do kisha problem fare, edhe të zisha për një ndryshim krevati nga ana e disa personave. A do të vinim roja 24 orë Denis, roja. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot në Got Rose. Uroj që dashuria juaj triumfoj. Denis, po ta leporosi, mos e lëndo. Ja, nuk e lëndoj. Sepse do të vi me gjithë mamin e Jessit pastaj se voj unë një video. Sepse ato lotët e vajzave janë shumë të shenjta. Janë lotët e vajzave, pastaj vin lotët e nënave. Edhe duhet kesh gjithmonë parasysh që një kur lëndon një vajzë sikur ke lënduar në nënën tënde. Diçka që ndoshta nuk është vërtetë nëpërmjet ekranit, Jessica e di dhe mund ta konfirmoj, mua lotët e një vajze më prekin paj shumë, le të themi lotët e Jessicës, më prekin shumë më tepër mua si person sesa atë nëse mund të jem në pozicionin e saj. Unë nuk jam tip që prekem lehtësisht, jam i hekur në emocione. Po ku vjen puna te Jessica, mund ta them edhe tu kam qartë për Jessica-n disa herë, edhe nuk është qartë, po vërtet unë e besoj. Ju uroj jetë të gjatë, dashuroni sepse është koha juaj dhe falni çdo moment dhe kujtime njëri tjetrit. Shumë faleminderit. Ne do të shkëputemi pak publicitet, do të rikthehemi në pjesë të dytë me një super artist. Një gotë roze.